أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون Fa ariba anhumu antazir, innehumu antazirun. Sadaqa Allahu l-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu në fëndrejmë salavatët dhe selamet për një nga mellis. Në këto takimet tona, këm mundohemi të shpalosim gjëvahire nga Kur'ani, mundohemi që të provokojmë meditimin dhe qasjen analitike ajeteve kuranore. Që kur unë edhe te, e ledhëm kuranin, të ndalemi në ajete të caktuara dhe të meditojmë rëthkëra. E të ndjerim porosi, të ndjerim mesajë, të ndjerim këshilla të cilat në bëjnë dobi në jetën tonë, këshilla që në ndryshojnë jetën tonë, këshilla që bën udrefyjës në jetën tonë. Andaj këto me gjilise, këto të, të bime, këto ndeja ku ne analizojmë ajete kuranore, ku ne meditojmë rrët ajeteve kuranore, ku ne paracesim thelëzin e ajeteve kuranore ma aqë sa dim dhe ma aqë sa mundi, me gjithë se se, pasë që mundësit tonë janë të këfizuara, me se është një qasje e cila do të na provokon të gjithëve që të meremi ma tepër me kuranë, dhe të jetojmë edhe më shumë me Kur'an dhe të thellohemi, të thellohemi edhe më tepër në kuptimin e Kur'anit. Sot para ju shkemi në surën Sajdë ku Allahu i madhreshëm eh, i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam fa'rid fa anhum wantadhir innahum muntadhirun do të pasi që ti o oh, Muhammed u ofrova aty në shpallje i këshillove u afrove faktet të vërtetat vazhdove me të gjitha format të bindi që ata që të planojnë besimin në Allahun një. Dhe ata insistua në refuzim, në kundështim, anta i fa arit anon. Tani, kthehu pritura, u prit tëra, ktheva shpinën tëra, mos u merë momental. U antedhir dhe prit, rezultatin, fundin, finishin, që do pasoje, që do vjera, i nëmë mund të dhirun, sepse edhe ata janë të prit. Shqife, botë asot, është në prizmen e këti ajetit të mamë në dy tabore. Tabori e atyre që ndjekin të vërtetën absolute, që Allahu i madhreshëm e ka shpalë në Kuranin Fisnik, atë që ndjekin rrugën e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, rrugën e Islamit, dhe japin kontribut për të mbrojt njerëzimin, jo vetë musimanët, njerëzimin nga shkatrimi, nga kiameti, nga degenerimi, nga shfarosja biologike, nga shpërfytyrimi, tjetërsimi i njeriu. Po Islami me mësimet e veta musliman me devocionin e tyre janë ata që e mbrojnë kët njerëzimin nga fundi i keq. Edhe anën tjetër është tabori i shejtanit dhe jo besimtarve, e idhujtarve, të cilët munohen, angazhohen, planifikojnë, bëjnë kurthe, që të shkatrojnë besimtarët dhe të shkatrojnë jetën në gjithësi, në këtë tokë. Shive, edhe ata presin, edhe na presin. Por na presin dhe të do të e punës tonë të mirë. Ata presin dhe e këqia të punës të të keqë. Dhe kjo shifët, sot mbot, shumica e shteteve që kanë arsenal të armatimit me shkatrim maramendës që jo tokën për shumë planetet i shkatrojnë me armët atomike që kanë një ashtete jo muslimane janë shtetë e jo muslimane, qoftë në linje, qoftë përëndim. Edhe ata që provokojnë në botën me ushtrit e veta, janë shtetë e jo muslimane, nuk janë muslimane. A një kanë teknologi, a një kanë zhvillim shkencor, ata kanë problem me moralin e tëra. Dhe ata e kanë aparatin mediatik që e mbulon kretë këtë që e bëjnë këta forësat mëdhaja, edhe në përlajme, jepet lajmi për këto masakra që vëjnë me fjalë të buta dhe të mira, normalisht të mbuluara e, në mërë shumë të bukur dhe nuk ka të bëna jo asë me terrorizm, asë me masakr, asë me genocit, asë me etnocit, kurse të tjera të qka do që bëjnë nëse edhe një matës asë një pule vrasin më njërbanë terrorista. Andaj Allahu i madhëshëm i thot Muhammedi sallallahu alaihi wa dhe në përmesaj në thotë edhe neve, ofroje të vërtetën, ofroje dhe vërtetën me fakte dhe argumente, e insisto në balafacim me idhujtarët, me jo besimtarët, me krenari, dhe dhe me fuqit argumentit dhe forcën e logikës së pasër që e kam vëtë vete islamu. Dhe mos të ki gale për fundin, pas taj prit e fundin, se fundi i mirë kam e qenë për besimtarët. Na edhe i tjetë dhe dhe kur in të dhiru, in na mund të dhiru. Thua ju, jo besimtarëve, pritni, edhe na jemi duke prit. Pra Allahu i madhëshëm e urdhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me prit. Kur Allahu dhul jalal e din mas mirti se çka i vjen Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe iftarëve të tij dhe e din mas mirti se çka i pret i dhujtarët dhe jo besimtarët. Andaj presen, e din se ata presin rezultatin e mundit tyre, angazhimit tyre, shkatrimin e njeriu, shkatrimin e botës. Mirë po Allah i madhreshem nuk e pagun rezultatin e atyre që bëjnë keq, por e pagun rezultatin e atyre që bëjnë mirë. Andaj, presin besimtarët me një anë, suksesin, rezultatin e punës të mbarë dhe të mirë që e bëjnë ata, dhe presin një besimtarët rezultatin dhe suksesin e punës mbrapë që e bëjnë ata. Pra dalim që ka shumë i madhë mes një pritje dhe tjetërës. Edhe kjo pritje dhe kjo pritje, ama nuk qenë ka pritje e njëtë, sepse rezultatet dalim. Allahu i madhëshëm i cili i din hollësisht fundin e gjërave, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prit, mos u nxito, mos e ki gale. Subhanallahu. Ky ajet kur tani po flas unë para jush, motivohem me kuptues se sa na duhet me qenë të qëndrueshëm, të paluhatshëm dhe as për të dorëzuar e as për ta përshpejtuar procesin, veç na duhet të bëjmë davë duhet të ofrojmë islamin, duhet të flasim për islamin, duhet të shpalosim argumentet e Kur'anit, Vesnik dhe Hadith dhe Pengamberi sallallahu sallam. Pse se fundin, mas mirti edin Allahu i dhugjera, vel a kebetu lill më të të e fundi të akon atyre që janë të devoqëm. Tëtë Allahu i madhëshëm, inë lë ibadji e thunë lë ardhë, ropë të mian ata që e trashëkojnë tokën, që që edhe normalisht dhjetë fundi atyre që janë të mbrafsht, që janë të që janë degeneruar, që janë shkatruar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e, e pret fundin i bindur në premtimet e Allahut, i bindur se këto premtime shumë shpejt kanë mu realizu. Ande Allahu i madhësh i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot imma nuriyan imma nuriyan nak alladhi ba'd alladhi na'idaka ose do ta mundsojmë të, të shohësh një pjesë të asaj që të kemi pritur. Au në të vëfëjen në ke ose të amari më ama se ajo që ka përtu Allah u ka moralizu. Pra shifte, Muhammedi sallallahu aleyhi vse më pret, presim edhe na, sot, rezultatin e angajimi ton, ama, ama ajo që më ndesë e javlejnë për të ndalë dhe për të nënvizu, angazhimi, ku është, puna ku është, daveti ku është, sinceriteti ku është, dituria ku është, nëse ne punojmë pa ndalë, gjithë se se do shohim rezultatin e punës tonë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam preste sepse ishte i bindur në premtimin e Allahut e para dhe e dyta ishte i bindur se premtimi i Allahut shumë shpejt ka moralizu. Edhe jo besimtar të presin. Ama ata presin rezultatin e shkatrimit të tyre, dënimit të tyre. Ata presin rezultatin e imagjinatës së tyre. Presin iluzionet e tyre. Se nuk ka mundësi më mendohet ajo që presin ata për deri sa ka në tokë besimtarë. Allahu i madhëshëm nuk lënë jo besimtarët me e marë në sundim dhe dominansë tokën dhe me shëtu atë, për deri sa ka besimtarë që punojnë për të shërby islamin dhe për të shërby njerëzimin. Sepse kjo grup i besimtarë është edhe nëse është i vogën, por është aktiv është pënges për balë të jo besimtarëve nëse janë shumë dhe të fëqishëm për të shkatru tokën, për të shkatru njërjo. A dhe kështu edhe kuptot ajit për nërë i përplasjes u le u la nase ba adahum bi ba adh si kur mos ishte përplasje e njëzve njëri me tjetër pra grupi i besimtarve së do që është i vogër nëse është aktiv është penges për grupin e jo besimtarve që janë aktiv edhe janë shumë edhe janë të fuqishëm për me shkatru njëri unë dhe me shkatru botën së është me sa janë besimtar me është sa janë aktiv ata Allahu Akbar on edhe ti kërkohet të jemi na aktiv në shërbimin e Islamit pastaj mase ki gale për rezultatin dhe finishin. Pra, edhe jo besimtarët e presin përfundimin, sikurse edhe besimtarët mirëpo ta presin imagjinata, presin iluzione, presin gënjeshta, e besimtarët presin premtimin e vërtetë nga Allahu subhanahu wa taala. Pra, ata presin që t'i ndodh diçka e keqe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ta vrasin atë, ta smujin atë, ta helmojn atë, ti vojn atë nat E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prat premtimet e Allahut, fitoren, triumfin. Edhe kjo ka ndodhur. Ata tentuan ta vrasin dështun, tentuan ta helmojn dështun, tentuan shumë herë ti vojn atë dështun. Ta kapin, tentuan ta kapin dështun. A këndej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam 13 vjet Mekë ishte i pakët, ishte i vetëm, ishte i dopt, nuk mundën t'i bëjnë asgjë. E praktisi Mekën shkoi në Medinë. E kaloi këtë udhtim di me gjithë vështirësitë që kishte i paprekur, i mbrojtur nga Allahu. Shkoi në Medinë. Filloi betejën e Uhudit, betejën e Bedrit, betejën e Fani, betejën e Bedrit, betejën e Uhudit, betejën e Mosjë. Shpotej për nga meri së Allahu alaihi sallam. Kishtë lëndime, por nuk arritin me evra dhe me mbyt. Pse? Sepse ishte premtimi Allahut. Qaj ka me me gjaldë dhe ka me pa triumfin e Islamit. Edhe kështu ndodhe, gjitha betejat fitonin në Pse ishte premtimi i vërtet dhe besimi i madhë që kishte Muhammedi sallallahu alaihi sallam në premtimet e Allahut dhe gjelalë. Pra, Premtimi i jo besimtarve është premtim i mbështetur në më dyshe, dilema, dyshime, pa kurse pritje për nga meri së Allahu a.s. është endërtuar mbi qëtësi dhe munges dyshimit, është i bindur, është rahat, është i qetë. Khababit me ke i tha, o lakin në kumë ka mund të stagjilun, po në zitoni, po në nguteni, mëse kini gale se kjo fej ka me triumfu. Po, është rruga me sprova, me vështirësi, ama islami ka me triumfu. Sa që ka marrë koha me esë njëzit në gatë nëshmi arabik, pa pas fri nga askosh. Siguri e madhe. Ja tha këtë gjë, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam khababit në filimin e islamit në meke, kur muslimant ishin jo vetën pakicë, po ishin edhe shumë të tëftë. Ata nuk ishin ku një garancë, ku një mbrojtje. Këtë ishin njërëz të rëndom, nuk ishin fiset të më mëdhaja, nuk ishin pasurit mave. Me gjithë atë, pengamberi sallallahu aleyhi sallam i tha, mos e ke gale se ka me triumfu kjo fe. Por ju po nxitoni. S'pe kuptoni natyrën e rrugës. Se rruga kërkon sakrificë, kërkon mund, kërkon angazhim, kërkon përpjekje, kërkon djerë, kërkon fuqi ballafaqimi. Edhe krenari me Islamin. Kurse do thot Kjo qëtësi që, si që kështë e pengamiri së Allahu alis më reflektoj të sahabët. E ajo më dyshe, ato dilema, atë atë paqartësi që kishin jo besimtarët normalisht nuk i lënin të bëjnë edhe plane dhe kurthe të sofistikuara. Pritja e tyre ishte pritje i nati, e inoti. Pritja e Muhamedit sallallahu alaihi ve sellem ishte pritje ibadeti, dallimi i badeti, madh. Pra edhe na kur e presim fundin e angazhimit ton, rezultatin e punës ton, kjo është ibadet. Për dallim prej jo besimtarëve që megjithse përpiqen, mundohen ata kanë inatin dhe të vërtetës dhe mundohen të është dukin ata, por je eba Allahu illa e njëti menura, por refuzon Allahu për pjeket e tëra, inat tëra, sepse Allahu insiston që të këllotsohet drite e ti. Besimtari, përret i bindën në përretimin Allahut, dhe për këtë shkak përrit të jeresot nuk është humbje kohës, për kundra zi gjdo minut që ajë përret fitorën e islamit, u e popullit, ndryshimin e gjendjes, shtimin e të mirave, është i badet. A të jo besimtartë, gjdo pritje e shkatrimit e njeriut dhe dhe gjerimit ti është makat, është gabim dhe është humbje madhe. Andaj, për nga meri së Allahu A.S. i mësoj besimtarët në këtë porosi të parfimosur e i tha, isë alullaha min fadli hi, lutë në Allahun për të mirave të tia, fa inna Allah Azza wa Gjallu ju hibbu anjes, se Allahu dënë që të kërkohet për ti, u afdhalu i badet i intjedharu lë fërëq, e adhurimi ma i mirë është pritja e zgjidhjes. E ke bo punën, e ke dhonë angazhimin, e ke dhonë mundin, e ta një e pretë zgjidhjen, e pretë rrëdarin, ki vështisi, ki probleme, ke dhonë kontribut të zgjidhjet, ke bo dua dhe pretë. Edhe sigurisht ajo që Allahu ka më dhonë, është shumë më e madhe dhe më e mirë, se ajo që ti ke pritë, sa ajo që ti ke kërkuë se Allahu është i gjithdishëm, Allahu është i gjithmëshirshëm dhe Allahu është i kujdesshëm për robën e tij dhe është gjithsesi i urtë që jep robit të tij atë që më shumë ti ai ka nevojë për ta. Pra shihni, Allahu çfarë thot? Fantadhir pritni. Fantadhiru inna muntadhirun se na jemi duke prit. Ose i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Wa intadhir." Mos u marr me to. Prit po innehum muntadhirun sepse ata janë duke prit. E tani edhe na edhe ata presin se cili rezultatin e punës vet. E për ta përfunduar kët shqarim tek këtë ajeti, dua të them se pritja jon nuk duhet me qen pa punë, pa angazhim. Kët e thash ndërkohë po e përsëris, po e nënvizoj. Pritja jon do të vjen pasi që na e kemi dhënë mundin pasi që e kemi dhënë angazhimin, pasi, pasi që e kemi lodhë në punë të mbarë, pasi që e kemi dhënë maksimum, pasi që e kemi atëherë prit edhe kjo pritje ka me të pagujt. Edhe vetë pritja është adhurim, ashtu si kurse edhe rezultati është gëzim, edhe kështu ky ajet neve ne na jep këto ë dimensione të mëdha të reja të optimizmit për të cilën kemi nevojë gjithë ne, po sidomos të kohat të vështira që të jetojmë na. Allahu i madhëshëm në e bëft Kurani pra në vetë të zemrave tona, e bëft gjdojet pra në sebeb të qeljes diapazoneve të mëdhaja të dituris me cilin na e kuptojm Allahun, na e kuptojm Islamin, e dua Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kontribuojm për ndryshimin e gjendjes së njerëzimit në dhe popullit tonë veçantë. Allahu shpëlbeft. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.